do të zhvendosemi tashmë tek drejtësia. Një prokurore belge e ka mbërritur së fundmi në Tiranë, ku ka në agent ka janë parashikuar takime me drejtues të SPAK për të mësuar më shumë mbi arsyen e kësaj vizite. Unë kam në studio kolegun dhe gazetarin Sokol Bregu. Mirëseherë dhe Sokol. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Dua të ndalemi së bashku tek ky zhvillim. Çfarë ke arritur të mësosh rreth kësaj vizite? Pse ka ardhur në Tiranë zonja Anne France? Në pesoj për para 10 ditësh ka përfunduar procesi më i jashtëzakonshëm që ka patur procesi gjyqësor që ka patur Belgjika në të paktën 3 dekadat e fundit dhe për sa i përket krimit të organizuar. Dhe spërtheu e nkroçat edhe skaje CC-n dhe si përfundim doli në dënimin e më shumë se 130 personave. Dua të theksoj që ishte aq i rëndësishëm ky proces sa mendohet u zhvillua pikërisht në gjykatat burg. Pra ka burgje e kthyer në gjykat që të mos ketë transport të burgosurisht drejt gjykatës. Këto gjykata në fakt janë për terrorizmin dhe nuk janë për krimin e organizuar. Por në rastin konkret, Belgjika e ka futur edhe për këtë proces të jashtëzakonshëm që kishte dhe që përfundoi me sukses për para 10 ditësh, ku u dhanë vendime të rënda, mes të cilve ka të përfshirë dhe shqiptar. Pa. Në këtë grup, është ndërlidhur me këtë grup edhe një nga vëllezërit Çopja, i cili kishte porositur vrasjen e një shqiptari në Belgjik, ai ishte i ndarë nga kjo, sepse u gjykua më vete, me sa mbaj mend, ishte një person nga Vlora, i cili ishte një ndër personat kryesor të këtij grupi, dhe mendoj që pjesa tjetër, ajo që nuk u morë përsipër, domethënë ajo pjesa tjetër e hetimeve që i përkasin kësaj dosje dhe që lidhet me shqiptarët, besoj që do tjetë në një rakordim midis SPAK-e dhe Prokurorisë Federale Belgje. A ka emrat e tjera përveç këti të fundit të cilit përmendën që janë njohur në botën e krimit në Shqipëri? Ky është personi i cili u arrestua në bazë të kësaj dosje dhe u ekstradua nga Dubai për në Belgjikë. Dhe personat të tjerë ka. Pra, do flasim pastaj për bashkëpunimin e nevojshëm që ka SPAK me Prokurorinë Belgje. Për një arsye, Belgjika aktualisht është kthyer në oazin më të madh për krimin e organizuar shqiptar për shkak edhe të lehtësive që kanë gjykatat atje. Belgjika dënon më pak se çdo vend tjetër i Bashkimit Evropian për trafik ndërkombëtar droge. Mendoje, Belgjika e ka të parazbleshëm edhe burgimin e përjetshëm e ka më pak se 20 vjet. Pra të parazbleshëm e jep burgimi i përjetshëm dhe kur ti ke kaluar 16 apo 17 vjet ke të drejtën do më thënë, konsiderohet si kur ti e mbyllë burgimin e përjetshëm dhe mund të kërkosh liri me kusht. A, nëse ti pastaj je i egër, nuk të jepet mundësia. Pra nuk vjet të rejnë ndryshim nësi. Por, i qitë transporti i drogës nga Shqipëria do të lidhet pa tjetër me Belgjikën. E, po ashtu, atje në Antwerp, ku ka gëlon krimi organizuar nga gjitha kombet, nuk janë vetëm shqiptarët, por gjithë shqiptarët janë të vendosur në Antwerp, për shkak edhe të portit, është numri një, mendohet që ajo është pika lidhse e të gjithë, e një pjesë të konsiderueshme të drogës që e lidh Amerikën Latine me Europën. E kujtoj, por, Sokol, duke qenë se një prokurore belge vendos të vi në vendin ton, të realizoj takime me hallkat më të lartë të drejtësisë, siç është SPAK në këtë radh, çfarë tregon kjo për Belgjikën? Për kësht e shqetësuar drejtësia atje për cilët shqiptar ka emra të përveçëm grupe të cilat mund të ndikojnë ndoshta negativisht edhe atje në Belgjikë? Shiko si do ta konsideroja, jo se kjo vizit ma, e prokurores këtu, nuk erdi prokuroria me ca dosje që të kryen të një veprim, apo një kërkon një bashkëpunim më të thelluar. Dhe bashkëpunimi më i thelluar nuk është se nuk ka bashkëpunim, se ti dosje do dërgosh, dosje do marrësh, letër porosi. Por, kur ka një takim fizik, gjërat ndryshojnë. Kur ka një takim fizik në vizit, fillon dhe kryon dhe një
një, si të thonë, një afrimitet midis personave. Prandaj këto me qartë, vjen dita kim në një moment që mbasë shqiptarët janë bërë problematik në Belgjik, ndoshta mund të hynë tek grupet më problematike. Jo grupet më problematike. Jo, sepse duhet të dim që, vërtet ne na konsiderojnë në atje, por gjithsesi janë grupet më të fuqishme, janë grupet marokene, ata janë problemi. Beneluxi është pothuajse i gjithë marokenëve apo ndonjë në një komsi tjetër, por jo se shqiptarët nuk kryejnë funksion atje. Gjithsesi shqiptarët në Belgjik dhe kryesisht në vendet e Beneluxit janë aty për të marrë sasit e veta të konsiderueshme të drogës. Pra, nuk mund t'i kalosh ti, nuk i ka besë më njëri të kaloj trafikun e drogës në portet italiane. Sepse nuk është raport i mirë 1:3, por në Itali mund t'jetë raporti edhe 1:1. Pra, një t'kapet dhe një mund t'kaloj. E kuptoj. Pra, është një raport i jashtëzakonshëm i cili ti ngec në fitime dhe nuk fiton dot aq sa nëse raporti është 1:1. Italia ka një sulm shumë herë më të madh. Prokuroria antimafia është më e vendosur dhe ka penetrime të jashtëzakonshme në mënyrë kështu që Belgjika e ka problem. E pse jo, do më thënë, që shqiptarët aty të mos jenë problem. Mos harrojmë dhe pjesën tjetër që pjesa më e madhe e atyre që nuk zjedhin Dubajin për të fshehur, zjedhin Belgjikën. Duke u nisur nga benefitet të cilat ju përmendët, benefitet e drejtësisë, thënë thonjza, drejtësia belge po ashtu ka vënë dispozicion të spak të dhona nga aplikacionet Sky, ECC dhe Encrochat. A ka emra politikanë shqiptarë që kanë dalë në këto aplikacione dhe a është e vërtetë ajo që raportojnë disa media se ka dalë edhe emri kryeministrit Edi Rama i përmendur në bisedat e zbardhura si në Sky po ashtu edhe në Encrochat. Tani kjo është një situatë pak edhe problematike në mënyrën se si e sjellim. Unë nuk besoj që Edi Rama ka pas Sky apo Encrochat. Nëse dikush e ka përmendur, është një tjetër histori, do më thënë që fola, bëra, kjo pasaj do parë, por nuk ma merë mëndja që Edi Rama ka pas në një platform të tilë. E përderi sa nuk ka pasur, aty mund tjetë e emri ti dhe i të gjithë të tjerve i përfolur në logik. Nuk mund të qojmë në derivat. E kam parë, mediat për mënyrën e tyre të shikueshmërisë të tjera mundet, por për një media serioze, pa parë një dosje, pa e parë në mënyrën se si është thënë, pa e parë komunikimin, pa e thënë dikush, nuk mund të flasësh se po flasim për kryeministrin. Po flitet që ka në këto biseda? Krimi organizuar do të thotë lidhje e krimit me politikën dhe me gjyqësorin. Nëse nuk ka një lidhje të tillë, nuk është më krim i organizuar. Është një krim i thjesht edhe i individual, për mos thënë që është një krim i rëndomt. Sepse ti nuk mundesh pa patur një lidhje, një fije me politikën, se kështu ndodh në gjithë botën, kështu ndodh nga Amerika, edhe të mbarojmë deri në, ku di unë, në lindjen e mesme, në qoftë edhe Afganistani që ishte në luftë, edhe aty duhet kesh një lidhje politike. Në të kundërt, ti nuk mund t'jesh bosi i krimit, si pa një lidhje politike. Kush mund t'a sfidoj një shtet? Shtet do të thot një armate madhe policësh, prokurorësh dhe gjykatësish, që po të duan të marin edhe e bëjnë një shtet me zero. Por për shkak të lidhjeve politike, për shkak të mënyrave se si ndodhë, për shkak të trysnive, për shkak të korrupsionit, për shkak Shqipëria ka me vota. Kam shpjeguar në një nga emisionet e mia që në Shqipëri çuditërisht çdo gjë është e lidhur me vota. Nuk duhen. Në Meksik për shembull është po e njëjta gjë. Në Kolumbi nuk është kështu. Në Kolumbi nuk është se dikush mund ta bindi një fshat që të votojë për personin, por i japin para politikanëve që ata të hedhin paratë tyre në fushat. Nga shteti në shtet ndryshon. Ne dhe Meksika mund blesh vota elektorale. Kështu që nuk është në një, aty mund t'jenë shumë emra, unë e kam parë në mirë, po dosja janë shumë sekrete. Dhe përderi sa është sekrete, do më thënë të është emri Edi Rama, po mund t'a kenë bërë biset dy veta, që Rama këshu i ka folë njëri, do më mund mashtrojnë dhe njëri tjetër, mund tjetë dhe vërtet. Duke vetur të raporti i drejtësisë dhe politikës, a mund kemi së shpejti arestime të tjera të spak, i referohem këtu, rangu të zyrtarve të lartë të vend. Tani, çyrbja ishte i pari. Unë e kam thënë gjithmonë, kjo shprehje që a ka politikan, është njësoj si me thonë toka rrotullohet. A rrotullohet toka.
E kështu është. S'ka politikan. Po me kë e bën krimi këta me mua? Ku? Ku shi nxori nga burgu? Unë? Po si nxore unë? As në i gazetar, as në i doktor, as në i o një deputet e kanë zirë. Kemi parë që sakunisht tani, ka pasur njërë majtas, njërë djathas, cili e kra politike ka radhë? Ajo, djathas nuk ka, do më thënë, djathas ishin porosit e shteteve të bashkuarat Amerikës, nuk ishte porosit e Spakut. Spaku ja ka vënë syrin në gjithë kryetarëve të bashkive dhe deputetve të Partisë Socialiste. Nëse shofim djathas, djathas janë Zoti Berisha, Zoti Meta, Zoti Mediu. Të tre këta, mendimi im, personal, janë i porosi e vjetër e shtetet e bashkuarat Amerikës, e cila është dhe financusja kryesore e Spakut. Po. Me këtë qasje kam qënë që në filim, me këtë qasje jam dhe sot. Nuk janë kërkesat e Spakut, sepse Spak normalisht heton mbi ata që janë aktual në pastaj politika, i trazon si doj lideret politik, thonë jo e bëri Rama, jo e bëri ky, këto janë histori më ndryshe. Por në të djathë kush është përveç tyre tre personë? Askush tjetër. Se mundjet tjetë dhe parashkruar krimet që mua ta, krimet ekonomike që mund të kenë bërë, se kanë u bëp 11 vjetë që kanë ikë nga pushteti. Nuk është tani do t'i kthehet për shembull kush e ka drejtuar qofta dhe Lul Zimbashin që i ka drejtuar deri në 2015 bashkinë e Tiranës, mund të ketë një aty dhe ta hetoj. Janë të amnistuara si vepra penale shpërdorimi detyrës deri në 2015. Pra Spak merret pikërisht me këto. Dhe për këta tre personat e tjerë mund të ishin të amnistuar, por ja i gjetën një mënyrë ligjore në bashkëpunim me prokurorët amerikanë, gjetën një mënyrë, do më thënë, edhe i nisën ato procese si i nisën, kështu që nuk ka vetëm majta si, ke partia tjerë si paratë, hy një kryetar bashkie, Si për të jetë kërë nëntorë, të ishte mjaft i nxehtë për sa u përket arestimeve, po nëntori? Nuk mendoj që ose qasja ime është e tillë, deri ditën që presidenti shpall datën e zgjedhjeve të përgjithshme në Shqipëri, Spak do nxitoj në arrestime ose në marje akuzash për persona konkret të cilët janë të lidhur, janë në kandidime sipër në emrat tani, emrat ata janë gjithmë ku s'ka njerëj që nuk është në hetim, përveç Edi Ramës. Përveç Edi Ramës, të gjithë të tjerët janë në hetim. Është absolutisht se kushdo i ka bërë një kallëzim penal. E di çdo të thotë, jo se shiko si është mënyra. Për t'i hapur problemet dikujt që t'i bëhet një hetim pasuror, t'i gjen një kallëzim, unë t'i shoj që ky ka një proces, ka hecur, edhe shkon kallëzimi. Në fakt, kallëzimi është pa lidhje fare, nuk hyn, edhe i bëhet një hetim pasuror. Te hetimi pasuror, do t'a lidh këtë qofta dhe me dosjen e Berisha. Qiko, kallëzimin e ka bërë Taulant Balla, po nuk e ka bërë për hetim pasuror. Taulant Balla e ka bërë mënyrë 5%, thoshte në kallëzimin e ti, 5% e pronës, ju dha dhëndrit të Sali Berishës si formë shpërblimi për këthimin e pronës. Në fakt, kjo nuk doli në dosje. Ama në dosje doli gjithë hetimi edhe i nxorën, po kështu edhe me... E kuptoj, do të funksionoj edhe me... Kushe bëri? Një ish deputet, Halit Valteri e bëri për Ilir Metën. Dhe ju hap hetimi pasuror, a do të duash një kallëzim. E kuptoj, jemi në fund fare me kohën, unë të falenderoj Sokol që të kisha në studio. Unë ju falenderoj shumë.